Në pjesën e dytë të këtij emisioni do të sjellim disa pjesë të shkputura nga një bisedë me humanistën e njohur shqiptare Behide Hasanej, e cila jeton dhe vepron në Zvicër. Arsyeja e vizitës ishte dalja nga botimi i revistës Separ, organ i shoqatës Plumbi i Paqes, në krye të së cilës është zonja Behide. Një prej shkaqeve është edhe revista. E kujt është kjo revistë dhe çka përmban ajo revistë? Kjo revistë përmban është 11 maji, dita njerëzve që kanë punu vetëm për paqë dhe mbar botën, e jo vetëm mbar botën, po është aty edhe Kosova. Edhe unë gjatë punimeve dhe gjatë punësime humanitare 4 dekadave, është që unë e kam zbulu ato se njerëzit që po punojshin vetëm për kombin dhe për bamirësi që nuk njifën, vdesin dhe shkojnë ashtu. Unë i kam përmbledhë aqë sa ku mujtë. Në këtë revistë? Po. Me gjitha te, shikusi ju në donë të di se kur keni filluar me bamirësi, me humanizm dhe qka ju ka shtyrë? Unë rjedhi prej një familje bamirëse, është adetare, patriotajnë kanë qenë. Unë kjo fillon për shemë pri familjës teme, babës teme, prej 1912 në sene. Dhe kush ka qenë baba ju? Baba jam ka qenë Mustaf Ademi, kuqishtës, dhe aty ka, prej tina ka fillu, dhe unë e kam fillu mësme quqa gjatë prej 6 vjeqare kërë kom qenë. E vogël. Çka keni bënë si e vogël? Si e vogël, jo kon që lujshim me fmi para dere, nana ka bëj ke bokë, dhe une, ajo ka shku në jashtë shpije për me punu, qa bëj ke punë private të shpis, po. Dhe une ishim të lujt me fmi, vinë të fmi që unë të ishim, ne ishim me bukë në dorë, gjëna. Edhe ata vine lipin bëk pak, adhe pak bëk. Me nda nga jo që kishit jo? Edhe s'kishim shtu, edhe une, nona, sa i kishit të bëk pis mesaj, edhe i kishit kështu më kullu, dhe ke pak, adhe me nda e dose. Edhe une shkaj ka dole, ja vjedhi nona s'bukën, edhe djatë, edhe i ndojmë, po adi që edhe durët me posë që në ta thëmija. A që, adi shumë me shpirë, njërzore, po ajo është njërzore. Natyrisht. Po tani jo nisën për ditë orë. Nona gatuj, Behidja ndaj. Nona nuk ka pas, për shemë, ku ka shku dikun në mësaferë, nona jeme, ajo, mës pas, kur gjo, dy mole i ka marrë me veti, që ato i ka ndo zbashkot. Gjithmonë, po edhe nonën e kom pasur në humanitare, si për shemb për jetima dhe ajo, ashtu edhe babën edhe për qokun, baba e jam jetim, ashtu gjithë kemi fillua. Edhe unë e prej aty, tani unë e qërem. Bamirësia është një diçka që asë nuk klenë më plak. A din të atë? Asë juve që pas ka plak? Së di, unë, tonë më thonë, që po bënë? Tha ti po shkanë në për kozmetika, të është jolla, kështë jo, është banë mirë, edhe nuk e keqë. Sigurisht, sigurisht. Aja është në shpirë. Dalin të një periud tjetër, do me thënë, të është ti kalumë fëminin dhe dalin të mosha e pjekuris. Ku keni, cilat janë aksionet e para të cilat do t'i veçonit si humaniste, si bëmirëse? Ona e kam kry shkollën kështo për Schneiderin, për me ke, për Rëbaqepse, po. Dhe une jam e qështë më djep e i thujnë atëhere që jam e fejume edhe nuk këm pas gudzim unë është qatë shumë medalu në poshtë të përpjet, po një me fejume e vogël dhe ashtu unë me kam punu qeza. A qezin për të martuar pastaj? Po, jo vetëm për mu, po për nuse. I kom rëgullu nuse të kështu, pak. Me këte punit një martë, më thë? Po. Po, edhe kam punu falas. Ta në 1980-ën, unë edhe përqe isha e fejuar, po unë jë matu e re, unë me 19 vjetë i kam pas dy fëmi,
Dhe unë të dhejtave i shkum në Sarajev, puna atje u kyqa apet me i tepi, thëshin atëre. Me i tep? Po, bashkëqarësia i thëshin. Edhe atje kom punu, shamia ju kom ke, dimje i thëshin atje, me i tepit. Aty më knaqësi kom pasë, kom puni maqin, edhe kepshe me maqin, në qështu tani. Mas 2 vite, unë u ktheva apet këtu, në Kosovë, edhe apet e mora rrugën për Krevet. Dhe ku keni shku? Në Zvicër. Çfarë keni bërë në Zvicër? Sepse ju njifeni nga Zvicra si humaniste nivellit jo të ullë, po të nivellit të nalë, sepse keni bërë reakcionet të shumëta, keni bërë veprimtari të shumëta. Çfarë keni bërë në Zvicër dhe kush ju ka ndihmuar që të kyqeni në këtë punë? Kjo është prej me, se unë me një dikcioner të vogël kom shku në Zvicës, se kom njëftë gjuhën, e kom njëftë të Shqip, edhe në Bosnjë mësova dhe kratishtë në ashtu. Dhe unë, kër kom shku atje, unë jëm taku me një plakë, edhe ajo plakë ishte shumë smurë. Edhe ai quhet Alzerberger, 7 gjuhë ka ditaj. Ai ka qenë shumë njëri i aftë, përkësys ka qenë, mësus ka qenë, dhe ai i ndimoj ke thmit me mësu gjuhën, kush vi ke, po... Që vishin refugjat ose të tjere që nuk dishin gjuhën, po... Po, edhe ai kërkoj ke një përkësys prej gjuhës Shqipe, në gjermanisht, edhe anasjelësër, edhe kroatisht. Unë e kroatishtën e disha, edhe tha, ja, ti dush më shku në shkollë, me mësu gjuhën, ka shku në se di që ta, kam që të dikcioner, a di që të me gisht, ta fërqa, me ta. Fjallore, po. Po, një fjallore, kom pasë dhe më qaj, tha shër, kjo kushton, unë s'kom halja pare, tha, më skidert, unë e kreti kërë. A i s'kish pas të mi, e kër i të regohën e për thmit mi kishin qef ata mi marrën e thmin sa ma shpet në Zvicër, më zi spret qa me bo. Edhe a im qaj më në shkollë një vjet ma pakurti gjuhën gjermane, po në mësova shumë mire dhe shumë shpet në zona shëqni, i kom në zonë do shëqni do Amerikane, shumë të mira ku banëshim tani bashkë, edhe ato kanë qenë të Kanadës. Po, ajo e ka pas babën Zvicran, ama ata në Kanadë jetojshin. Edhe ashtu këm fillu me ta, hajt, super u bo, e mësova gjuhën, edhe për njerëm ka ky që i plaku mu përkëthyse, në spital, kom përkëthyje falas, gjithmon falas. Dhe në atë ko, tani 83, 84, 85, 86, shumë ka pas studenta, shumë ka pas refugjat që ikshin, që e lëshëshin Kosovën, në të koko, e vishin ka 3 muj, 4 muj, atëre shumë kolaj e ki pas të me ja gjithë një pun, amo në bjeshkve ku kishë restoran e kështu, atëre unë njëftoha me policia të që i bëshin këto visat, i të regojshat gjëna, i gjojësha në për Banhof atë edhe. Po, në stacion trenit, Banhof, po. Stacion trenit, po i gjojësha. Edhe, që po banë këtu? Ata o të qënë, kër i folësha Shqipënë. Po. Edhe, bosnjakisht folësha, kroatisht, të krejt. Edhe, vicen gjithë qa pedore. Mësë të të njëm Shqiptare, hajde me muti. Edhe, e ku i dërgojësha? Edhe, i dërgojësha atë, i shkojësha i lëqa ta. Prënartë? Jo, prënartë, po më ja bo njëherë një leje qëndrimi atë me intergru, sa ta fleshin krizë bashku 5-6 dhejte, sa që jenë trenit, krejti gjojshë që aty. Edhe shkri, që aty, dëjshë me gjithë shqiptarë, e studenta, që aty më shimë gjithë. Atër aj kryesori, aj shefi, aj i dëjki shqiptartë. Edhe une, Tap një, pasha zotën ka pas në atë ko, ka 10-12 garanciona behitja që i ka qitë, amo statuti me qenë, me qëndrim atë, ka një vjetë, jo vë 6 mujsh, ja gjësha punën, banesën, krejtë ato, ishë shqiptarë, edhe vetë isha shqiptarë. Sa dim, ne nuk ju keni ofru, ndim vetëm të hujve, por ju keni ofru ndim edhe në shtëpin të ujë.
Po, në shtëpinë teme i kom dimu dhe plus sociali mi bjen. Shtëpia jeme është që një siguri e kanë njerëzit aty edhe nonat me fëmi edhe kështu refugjat që janë ilegalisht që kanë qenun, aty e kanë. Deri me para pi bjen 6 java, 2 muaj që ashtut, unë e kom pasën. Në shpit juj? Po, po, kom pasën. Edhe pandemia që o konu në komplet i kom majtun 4 veta. Me fëmit vogën. Pre nga? Ajo Kameru. Kamerunit, po? Po, Kameru. Tafrikës, po? Po, Tafrikës. Po. Tafrikës jugore, kjo ishtin kishloj, loj, si kur të naqështut. Po. Kom pasë Kroacis, kom pasë Shqipëris, kom pasë Kosovës, edhe prej Italis, amur Shqiptare. Në një shkrim që e kemi pa në revistën të cilën e keni botuar, bëhet fjalë edhe për ndihmesën që keni dhënë kosovarëve gjatë luftës në Kosovë. Keni shku aq largë, sa që keni rreziku, keni shku në Shqipëri, keni marrë njerëz të dëbuar nga Kosova në Shqipëri dhe i keni sjellë në Zvicër. Po, në jam. Mund të na fletni për këtë tregim? Kjo është diçka që është që e bën njëri vetëm që ka forcë, guxim. Dhe une jam si antare, jam kyç në bazë që ati plakit, gjithkon më ka kyç si për drejtat e njerit, si organizata, sën papje në atë kohë ka qenë. Sën papje do të thotë pa letra? Pa letra, pa identitet, pa kurgjëheqa. E une jam aty prej si që kom, jam shku, thuja në Zvicër, jam të taune. Edhe e kam pa ato, është se mundshme ato organizojnë ilegalisht, shkojnë, ju ndihmojnë, i ofrojnë ndim, hiç mos mushin këtu mi pru, largë. Në atë kohë ishte që Zvicra nuk i lejojke për me ardhë refugjat. Refugjat në pranante. Ja, s'pranante, hiç. Edhe ti, pa bodi qka, pa mi lajmru, mi ja dëshmu, diçka të nuk mund është kërgjo me bo. Ata dojnë dëshmi, dokument dojnë ata. Dhe unë e kam bo ata, i kam thonë, apo vjen ti shoqeve, ato që punojshin bashkëpunim, sa ato si qesim. A edhe me eme, jo, nuk i qesim. Zvicrane ishin, apo? Zvicrane, me to valaj, ma shumë, unë me ta kom përnu. Po. Edhe shkojshim, aty e... Me kere pa kere, me skajpa pa skajpa, aty në Shqipëri. Edhe në kur delshim atje, se i organizojshim kontaktet. I organizojshim, sa vetjen aty, a jenë hi, a jenë da. E keni fjallën, i organizojshim në Shqipëri? Ja, pri këtu i organizojshim Shqipëri, me i të bu. Me të bu. Po, ata i të bëjshin, në kalëzojshin, edhe në shkojshim. I mërshin në Shqipëri, i qetëshin në skaf motorika, si. Qashtë. Të ke fjallin. Qashtë. Në skaf motorik, po. Po, në shkojshim, tani i mërshim, so duke dhe ndim, e që ajo është një rizik i madhë, edhe kemi shku atje, kemi qitë një nëntura, qashtu të kini me skaf. Po, me skaf. Në Itali, pas taj prej Italis, e kini fut në Zvicër. Qashtu. Atere, një rast e kam shumë është dhimshme, se një gru nuk e kemi ditë që është sa të zane, nuk u do kese shumë, a di kështu e veshme, edhe dy fëmitash, nuk e disha, ata si në kun të cojna, dikun të jatë kunati, të atë vlazni, pa i kish pasë dhe dy, pa që ka ajo, ka hypë në Skype, i kemi shku deri të vendi, muj me tonë që ashtu një 50 metra para se me hinja aty. Para se me dalë në breg. Po, breg. Po. Edhe ka piskati, e se valt e ditit. Mm-hmm. Edhe veshkur ka, i këna po fëmin. I doli fëmin. Po, thonë, i doli fëmin. Sepse ishte 7 zanë. Qashtë, non të në mujë ishte. Oh. Edhe na bre me jakë me ndimu. Po, me ndimu, me aprej këthize, nuk më të rëshiti ajo, rëshiti beba mas pare në rëshiti. Nuj. Nuj, bam edhe ajo, edhe tashti këta, shoferat, skafave. Po, skafave. Në piskatshin, në shumë kemi e, edhe ajo më ka shku sa da ditë, kur më. Dhe me thonë, jo konë 11 maj, kur më ka ndollë mu ajo.
A, ka qenë, kur ka ndodhë me atë grunë, 11 maj i vitit? Vitit 1998. 98, atëherë kur kishte veç fillu lufta në Kosovë. Po, e mua, gjithë mon më ka prejta. Juve dhe emocione kjo. Shumë. Po. E kam lexuar në librin tuaj, Libri i Paqes, të cilin e keni botuar dhe promovuar gjithandej nëpër Evropë. E kam lexuar se ndihmës jo të vogël keni dhënë edhe për Bosnën gjatë luftës në Bosnë. Po. Mund të na flisni pak shkurtimisht? Në Bosnë, për femrat e përdonume, çka e nëarë prej atjehit, prej Bosnës, këto në Kosovë, këto në Zvicrë, gjithave çka komut i kom strehu në shpiteme, si kur ato që më kanë strehu mu, edhe këtu ju kom dimu shumë dhe përkthy shumë. Sidomos lindje ka pas, donime, gjithë çka ka pas, në spital ju kom dimu shumë, po tjetra është që unë kom qua që djeli, ka qenë shoqata djeli, edhe kemi qunë në kamionat, po, kamionin atje kom qu. Edhe kamioni i parë është me atë ndërmjetësimin tim për në Shqipëri, është që i kom qunë ndimat për Kosovën. Për Kosovën, gjatë luftës në Kosovë. Po, e për në Bosnje, njëjtë, thuja ndjetë si në Kosovë, si në Bosnje. Tani në Malëzi, ashtu nën, se unë kam qenë dhe koordinatore gjuhës Gjermane për mbarë Zvicrën dhe krejtë Kosovën, për ndima që i përketë. Edhe i kom realizu aqë sa kom mujtë drejtë me tonë, se nuk është qaqë kolajti me organizu transportin, me mbledhë ndimat, me edhe financimin. Financimi është shumë kryesor, se më të tregu dëvërtetën, shumë kom gjetë une shqiptarë me pare, me ma bo transportin. A mo, transportin e kam bo shumë pa pare me Zvicranë. Flasim pak për mi njohet të cilat të keni marë, po. Dhe të cilat janë të ekspozuara këtu. Për shembol, cilat do t'i veçonit? Dishta, 11 muaj kjo është, dita njerëzve të paqës që kanë punu vetëm për paqë. Po. Kjo është shoqata. Shoqata juaj e ka emrin? Po, e ka Plumbat e Paqës. Plumbat e Paqës. Kurse po. Madjathas atje? Kjo Madjathas është titulli tash që e kom marrë prej Begasis, Gjirkastrë, këta që ka organizu që e kanë në Amerika, nuk e di ku e kanë këtu shkru. Selin, po. Selin, i kanë gjdo kunë. Tani e kom marrë, vjetë e kom marrë dhe këtë titull prej Brazilit, edhe prej Begasit e kom marrë vjetë edhe këtë titull. Do me thonë tre titulla. E kjo është revista që gjitha qka ka për informim tashti që e kom bon këtë revist që mi informu pse e kam bo shëqatën, Plumbat e Paqës. Sigurisht do të kemi kohë më shumë në radhë tjetër të flasim për gjithë ato sepse janë shumë. Qashtë. Me gjithë ato përshikuesit tanë për në mbyllje të këtij emisioni, ju kisha lutur për një mesazh, cili është mesazhi juaj si humaniste, si veprimtare bëmirëse, e njohur jo vetëm në Kosovë, por në Zvicër dhe gjithandej. Unë si shqiptare, si bamirë se vetëm për njërzimin që kam punu dhe edhe matutje matë shkamoj punoj, ju kisha lutë kombin tim, gjithë mund tëmë, ta du një tjetrin, ta respektoj një tjetrin.